Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Përfundon raund 2 i zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve përmes një konference për mediat informoi se janë numëruar votat nga rivotimi në njësitë 56. Në njësinë zgjedhore numër 5 nuk ka ndryshim në numrin e deputetëve, ku 4 i takojnë Frontit Evropian dhe një koalicioni i vlen. Në zonën 6 Fronti Evropian humbi një deputet, kurse koalicioni i vlen fitoi një më shumë duke barazuar rezultatin me nga 8 deputetë. Në përfundim të votimit, kreu i deritanishëm i LSDM-s Dimitar Kovacevski njoftoi kryesinë e ekzekutivit partisë për tërheqjen e tij nga funksioni kryetarit. Ai mes të tjerash kërkoi mbledhjen e kongresit të LSDM-s për analizimin e rezultateve zgjedhore dhe nxjerrjen e përgjegjësisë, që siç thot ai, është në të gjitha nivelet e strukturave të partisë. Ftoi të gjithë kryesinë e partisë që të bëjë të njëjtën gjë, që nga anëtarët e kryesisë përmes organeve qendrore të partisë deri tek organet komunale të kryesisë së partisë, thuhet në letrën e Kovacevskit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Franca kritikon aksionet e fundit të policisë Kosovës në veri të vendit. Sipas Ministrisë së Punëve të Jashtme të Francës, to veprimet e reja të njëanshme kontribuojnë në përshkallëzimin e tensioneve dhe rrezikojnë. Diskutimet e vazhdueshme nën patronazhin e Bashkimit Evropian që synojnë gjetjen e një zgjidhje të përkohshme për personat e prekur nga zbatimi rregullore së Bankës Qendrore të Kosovës. Franca inkurajon të gjitha palët të kthehen në tryezën e negociatave dhe të punojnë në propozimin e fundit të kompromisit të paraqitur nga ndërmjet si Evropian, e vetmja bazë realiste për arritjen e një marrëveshje që lejon përfituesit e kualifikuar të marrin transferta financiare nga Serbia, përfundon njoftimi i zyrtar. Ministri i Drejtësisë së Kosovës kërkoi mbështetje dhe përkrahje nga ndërkombëtarët në aksionin që kanë për qëllim shtrirjen e suverenitetit dhe vendosjen e rendit të ligjit në veri të vendit. Pas kritikave të ndërkombëtarëve, Albulena Axhiro tha se aksionet e tilla kanë për synim mbrojtjen e integritetit territorial të vendit. Ne si qeveri mbështesim secilin aksion i cili është i lehtëshëm, siç ishte edhe aksioni i djeshëm. Prandaj edhe besoj që edhe miqtë partnerë ton, aksionet të cilat janë në përputhje me legjislacionin fuqi që kanë për qëllim shtrirjen e rendit ligjit në çdo pjesë në të territorit të Republikës Kosovës, duhet që ti mbështesin dhe të na ndihmojnë në këtë përpjekje. Ajo ka thënë se për ta bërë këtë duhet angazhim dhe përpjekje edhe nga bashkësia ndërkombëtare. Sigurisht që ne në vazhdimësi kemi komunikime me partnerët tanë dhe sigurisht që ne si Qeveri e Republikës së Kosovës do të angazhohemi që për ditë në verion e vendit tonë të ketë rende regull, të ketë veprim të lehtëshëm të institucioneve dhe jo veprime ilegale, sepse ju e keni parë që ato asesi nuk do të tolerohen. Axhiro premtoi se shumë shpejt në qeveri do të procedohet dhe strategjia për drejtësinë tranzicionale dhe gjykimin në mungesë, duke patur parasysh që Serbia nuk i dorëzon kriminalët e luftës. Vetëm për masakrën e Dubravës së fundi kanë nisur hetime, tashmë ka një të akuzuar për këtë masakrë, por edhe 40 të dyshuar për këtë krim të madh, për këtë krim çnjerëzor mbi të burgosurit politik për shkak të mendimeve të tyre politike të cilët ishin burgosur. Dhe sigurisht do të vazhdojmë përpjekjen për të fuqizuar kapacitetet në kuadrët të prokurisë speciale për adresimin e krimeve të luftës. Majorancat opozita në Kosovë mbeten të ndarë për çështjen e shpërndarjes së kuvendit. Shefi i deputetëve të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tajeri, tha se partia e tij nuk e mbështet shpërndarjen në kuvendit, por kërkon shkarkimin ose dorëheqjen e kryeministrit Albin Kurti. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.